Unë nuk ti kam dëgjuar siglat e emisioneve tjera, po me gjas kjo i bie ti et sigla më e bukur që ke pas në herën program. Faleminderit shumë Eno Popi dhe mirë se rivjen sërish në Pardon My Friend. Të thash, më thuaj sepse edhe unë të thash. Kam ca kohë që po dua të rritë stoli rezervave. Fiksi kur grumbullohet kontarja që ti rri dhe disa gjëra kur por në fakt shënon dhe golin, a? Më pëlqen kjo. Por a do të shënojmë sot? Kjo mbetet për tu parë. Ama ka pas kuriozitet i jashtëzakonshëm, sepse sot vjen një prej personazheve që dashur pa dashur, unë e mendoj që më shumë ajo ka dashur se sa nuk ka dashur, po ca gjëra besoj edhe nëse si ka dashur i vinin si efekt anësor i asaj që donte të bënte vetë. Olta Gixhari do të jetë në Top Albania Radio. Jo se ju nuk e keni dëgjuar të flas apo të komentoj në për intervista programe tjera, mundësi ku ka komunikuar, pra ka pas kanale komunikimi sa doj, por ajo që sot Jonida premton të thot Olta në Pardon My French janë gjëra që s'ka pse shkel fare gjuhën, do flas hapur. Se, hapur flitet në këtë program, pra dhe quhet Pardon My French. Dhe do jetë Gigi i vërtet. Gigi i vërtet, ajo që njohim ne edhe jashtë kamerave, kështu që po e presim të vinë në radio, ndërkohë që Olta vjen, ne sigurisht do të vijojmë pardonin ton të dashur me këto rubrikat që i kemi shumë qejf dhe janë pak me spec. Është folur gjatë për lajme, për ngjarje, për historira gjatë kësaj kohe dhe këtyre ditëve. Ti i di shumë mirë dhe sigurisht ne do t'i prekim, por ajo që më bën përshtypje që në kryet e herës të këtij programi është që Chloe ty të mban gjithmonë me hatër. Se janë disa gjëra të cilat janë kanë përshtypjen shpirtërore. Pra, do më thënë, ajo me ndonë që mua duhet më qeras pa tjetër. Me Coldplay. Dijoni aventurat e jetës, këta janë qunat e Coldplay. Kjo fishja lajmëron. Hej, Jonida më trëmbe, një moment tash me vetë nga erdi kjo zhurm. Ku janë këto kalamoj me fiqe? Kjo është një metodë shumë e mire në Popi që nëse ke dëshirë të shprehesh lirshëm në një orar të papërshtatshëm ku ama na monitoron. Je brenda rregullave. Pra bipi i këtij programi është kjo fiqja. Kurseje, ne kurse se dhe. Ti je shumë zhurmën, se nuk kam dërmend të shkoj në forma eksplicite, por e di pse isha hutuar se po mendoje për të po dëgjoja këngën e Shakirës edhe po thosha çaj duhet njerëzit pas një ndarje, të meret me zanat në vetë dhe të shkëlqej. Po shifja performancën në Video Music Awards, okej, okay, paka shumë, diferent, të kujtohet ty Super Bowl-i me J-Lo, pra e njëta Shakira, në atë formë rrotullohej, por me 2-3 këngë të reja. Tani po të gjohet dhe këngë në fundit, dhe thash me vete, okej, okay, Shaki, po kur ti i mbyllë ca gjëra, pra një derë mbyllët, pas ka hapë këtët punës e cila e mban gjithkohës për tejse aktive edhe me këngë të reja dhe gjithkohës duke qarkulluar në diskografi. Pse ndodhë që shpesh këto gocat e bukra të sukseshme, të talentuara, pasi i dedikojnë familjes, ndoshta bëjnë dhe këtë shkëputjen nga karriera, nga profesioni, edhe në periudhën e pikes, sikur mirë, po nuk ka. Po fike një çik Shaki jo në preferumja. Ti do të shkë kur, mos të uaj kur, se ca gjëra kur ti i do se janë ajo që je ti, është adrenalina jote. Pra, imagjinoj do Shakirën pa muzikë ose Olta Gixharin pa aktrim. Nuk asnjëra do të bënte patjetër, kështu që do të kthehen aty ku duhet. Por tek polici mirë, polici keq, Jonida më solli disa lajme që kanë bërë xhirën e rrjetit. Në optikën time natyrisht kanë bërë xhirën e rrjetit. Jonida i di më mirë se merret më shumë me rrjetet sociale se unë, por nga ana tjetër do ta zgjidhim edhe këto të rrjeteve të tua sociale. Po të lë. Po vazhdojmë, ecim. Ecim e lajmin e parë që ti ke klasifikuar. Tani, e ftuar në Wake Up, më bëri përshtypje, qiltërsia më ka bërë gjithmonë përshtypje sepse është një nga vajzat, le të themi më të qiltra të showbizit edhe kur ngacmohet nga gazetarët, edhe është Beniada, e cila sigurisht që përveç pjesëmarrjes së saj në tapetin e kuq në festivalin e Venecias u pyet edhe për ndarjen e saj
dhe me lot në sy e pranoi. Por ajo që mua më pëlqeu sot po zgjedh që të bëj policinë e mirë. Sigurisht jam në krah të Beniadës, ishte pikërisht deklarata që tha për ishtë dashurin. Ka rëndësi çfarë ne jetojmë, edhe nëse kjo lidhje mbaron, ka rëndësi ta kemi shijuar. Si ka shkuar, kjo nuk ka rëndësi. Ne duhet të marrim vetëm kujtimet e bukura. I uroj më të mirën vetes dhe atij personi, sepse meriton më të mirën. Kur je pozitive, të shkojnë gjërat mbar. Edhe nëse kam kaluar një verë me ulje ngritje, jam prapë lumtur. Tani jam single, me ngadale. Kush mi bleva? Kto sandale? Ky bandidi se mi bleva? Po, Beniada, gjithmonë do jetë një me sandale më gënjeu, kësaj radhe është single dhe mendon në fakt se do t'i vi një dashuri shumë e bukur, por në fakt syti kishte pak të përlotur, edhe përveç se ishte një nga lajmet që ka bërë, jo vetëm xhirën e rrjetit, edhe videoja e Beniadës po ashtu, por ishte një lajm që për mua më bën të mendoj për mua si vajzë që pozitiviteti duhet të qëndroj edhe në një marrëdhënie e cila ka ardhur drejt fundit edhe e gjejm shumë rrallë tek showbizi i dashur. Shikon, s'po hy fare viralitetit, se ti e di ku ka një lot, ku ka një emocion, empati, ka po aq interes publik, po. Kjo është tjetër, ky është tjetër diskutim. Unë patjetër që do vija me ty pra policë e mirëti, edhe unë mbas teje. Se gjithmonë ku ka një vajzë që praktikisht i mbushën pak syt me lot dhe flet për ndjenjën, po unë do të bëhem me të. Se është e sinqert në atë pikë. Jemi të dy të mirë në këtë pikë. Në pikë fosht, e parë po beni sikur ta imponon këtë lloj ndjesie. Okej, okay, rregull. Duke që i thu kësaj vajze. Okej, okay, rregull. Ama Beniada, la regina di cuori, dikush ikën e dikush vjen se kjo është jeta. Dhe një këngë ikën dhe një këngë vjen se kjo është jeta në Top Albani Radio. Dhe fjala kryesore, përveç fjalëve që ne themi, i mbetet gjithmonë muzikës. Ne do të dëgjojmë tani Rush dhe Chloe ka zgjedhur pikërisht këtë për ju.